Në një kohë që lëvizja e ullotarve me traket një rënjë të vazhdueshme, janë madrat ato që vazhdojnë të mbajnë në punë traketet, madje edhe të shtojnë fluksin e lundrimeve dhe malsin e tyre. Tani, kapaciteti ullotarve të një traketi nuk është më dhaqë i rëndësishëm, pasi në plan të par ka dal aftosia e tyre për të transportuar kamion dhe trailera. Burimet zyrtare të autoritetit portual të dursit bëjnë të ditur se gjatë 7 muajve të partë të këti viti, traketet kanë transportuar 423.000 ton madrat të ndryshme, që do të thotë 12.000 ton më shumë se njëjta periull e vitit të kaluar. Gjatë kësaj periullet, me traket kanë lëvizur afro 55.000 autovetura, të cilat u përkasin ullëtarve. Por, në të njëtën kohë kanë lëvizur edhe 35.000 kamion dhe afro 2.500 trailera edhe vetë numëri kamionove është 7% më i lartë se aji i vitit të kaluar. Pjesën e Luani në trektin ton të jashme e zë Italia, si pas të dhënave nga Instituti i Statistikave, për 6 muajt e partë të vitit, një e treta e importeve vjen nga Italia, ndërkohë që në Itali shkojnë edhe afro gjysma e eksporteve. Pikërish për këtë, trafiku i madrave me Italinë për mes portit të durësit ma të traketeve, një rritje të vazhdueshme, kretë ndryshe nga ullëtarët që njohin rënje.